dashur të rishikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu me monton informative. Kosova do të mbas mbështetjen e saj më të madhe në Kongresin Amerikan, kur përfaqësuesi Elliot Engel të largohet në muajin janar, pas më shumë se 3 dekadash në detyrë. Engel, demokrat, ka përfaqësuar pjesë të Bronxit, një lagje e qytetit të New Yorkut, me një popullsi të madhe politikisht aktive shqiptare qysh nga viti 1989. E ka qenë lësi kryesor i mbështetjes së Kongresit për njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia në vitin 2008. Mbështetja e palëkundur për Kosovën gjatë dekadave të tëra ka bërë atë të famshëm në këtë shtet të njohur nga rreth 115 vende të tjera. Kosova ka emëruar një rrugë dhe një autostradë për nder të Engelit dhe madje ka lëshuar një pullë postare me fotografinë e tij. Kjo e ka bërë atë një figurë të diskutueshme në Serbi, vendi që vazhdon të refuzoj humbjen e Kosovës dhe lopon kundër njohës e saj nga komunitetin ndërkombëtar. Me gjithë atë largimi e Engelit nga dhoma e përfaqësuesve, Kosovoni ka kryesuar komitetin për punë të jashtme, duke përdorur pozicionin e tij për të ndëshkuar Beogradin dhe për të mbrojtur Kosovën, mund mos jetë një rast për Serbinë që të gëzohet. Engel, 73 vjeçar, ka thënë se nuk ka plan të pensionohet pas humbjes së tij të befasishme në zgjedhjet paraprake në verë. A i ka thënë se është pyetur nëse do të jetë ambasador ose nën sekretar në administratën e re të Joe Bidenit dhe po shqyrton opsione. Kjo ëngre pyetje nëse a i do të vazhdoj të ndikoj në politikën e shtetë bashkuar në Balkan. Ka shumë gjëra të ndryshme që mund t'i bëj, nuk do marrë ndonjë vendim tani, por e dini se jam duke menduar, ka thënë Engel për Washington Examiner në fillim të dhjetorit. Ndoshta do bëj diçka me administratën. Disa njerëz më kanë sugjeruar që në basë unë të jem ambasador, ka thënë ai. Do se Engel nuk ka dhënë shumë detaje për planet e tij të ardhshme, ai ka treguar se ku qëndrojnë interesat e tij politike në një seancë ndërgjimore të Komitetit për Punë të Jashtme të mbajtur me 8 dhjetor. Nuk e di, pasionin që do zhvilloja për një cep të vogël të Evropës të quajtur Ballkan, ka thënë Engel në këtë seancë ndërgjimore të cilën e ka thirrur për të dhënë rekomandimet në rajonin administratës së ardhshme të Balkanit. Kam udhëtuar në çdo vend të Ballkanit për ndihmë disa herë. Jam takuar me aq shumë udhëheqës, me aq shumë parti dhe kam dashuruar larmin e kulturave, etnive dhe feve, ka thënë Engel. Por asnjë vend nuk më ka prekur zemrën më shumë se Kosova, ka shtuar ai. Vendimi i Engelit që në ditët e fundit të tij në Kongres të mbajë një seancë të gjimore për një pjesë të Evropës që rallë bën tituj lajmësh në shtetet bashkuara tashmë, ishte i rëndësishëm, thonë vëzhguesi. Seanca kishte për qëllim të qimenton të trashëgimin e Engelit në Balkan veçanërisht përsa i përket Kosovës, thot Dan Vajqic, i cili ka mbuluar Evropën dhe Eurazi në Komisionin Senati për marrëdhënie me jashtë dhe tani këshëdon dhomën e tregtisë së Serbisë për të rrejken e investimeve amerikane në Serbi dhe në Balkanin për njëmor. Engel ka hyrë në Kongres derisa Jugoslavia po ndahet dhunshëm në vije etnike. Ai është përfshirë në shumë mosmarrveshje rajonale përmes pozitës së tij në Komitetin e Punëve të Jashtme, duke fituar përfundimisht reputacionin si një ekspert i Ballkanit. Ai ka qenë ndërligjuesit e parë amerikan që ka bërë thirrje administratës së Bill Clintonit të ndërhyjë në vitin 1998 për të ndalur veprimet e forcave jugoslave të sërbe në Kosovë. Padyshim se ka qenë edhe më i zëshmi në Kongres për njohjen e pavarësisë Kosovës nga Shtetet e Bashkuara një dekadë më vonë. Engel vazhdon të luftojë për drejtësi për vëllezërit Bytyçi, tre shqiptarë amerikanët që kanë luftuar në anën e shqiptarëve dhe janë ekzekutuar nga policia serbe në vitin 1999. Vrasësit e tyre nuk janë ndjekur ende penalisht. Siç e dini të gjithë, Elliot ka qenë përkrahasi më i madh i Kosovës në Kongresin e Shteteve të Bashkuara, ka thënë përfaqësuesi Kevin McCarthy, republikan nga Kalifornia, antar i Komitetit për Punë të Jashtme në seancën ndërgjimore të dhomës së përfaqësuesve më 8 dhjetor. Pozita e ambasadorëve në Ballkan pritet të hapen në fillim të vitit 2022, kur ambasadorët amerikanë në Kosovë dhe në Bosnjë-Hercegovinë të arrinë kufirin e standardit të mandatit 3-vjeçar në vend. Administrata e Bidenit mund të caktoj gjithashtu të dërguar të posaçëm për rajonin përfshirë bisedimet Kosovë-Serbi. Washingtoni ende është i përqendruar në zgjidhjen e mosmarrveshjeve midis Kosovës dhe Serbisë, që do të hapte derën të dyja vendeve për të lëvizur të pranë antarësimit në BE dhe potencialisht në NATO. Washingtoni po bën ashtu presion për reformën kushtetuese në Bosnjë, me synimin për të ruajtur integritetin e tij territorial
nga kërcënimet e Republikës Serbska për shkëputje. Stafi i Engelit nuk është përgjigjur pyetjeve të radios Evropa e Lirë nëse ai është interesuar për një post ambasadorit ose të dërguarit posaçëm për Ballkanin. Jenela Ninčić, drejtoreshe e Qendrës për Studime Euroatlantike në Beograd, thotë se Serbia do të shitet si pengesë nëse Engel do të përfshihet në bisedimet e paqes Serbi-Kosovë për shkak të lidhjeve të tij të ngushta me Prishtinën. Për të njëjtën arsye, ajo dyshon se ai do të kishte ndikim pozitiv në çështjet rajonale nëse do të caktoi ambasador në Kosovë ose në Bosnjë-Hercegovinë. Engel nuk do të ishte një lajm i mirë për negociatat midis Prishtinës dhe Beogradit. Ai është bërë shumë i njohur dhe është plotësisht jashtë rrjedhave për atë që ndodh në terren në Serbi. Ai ende shikon Serbinë përmes prizmit të viteve 90, thotë Milić. Engel në atë seancë ka folur për disa mangësitë Serbisë, përfshirë dështimin e saj për të ndjekur kriminalët e luftës, ngecjen e demokracisë nën presidentin Aleksandar Vučić dhe lidhjet e ngushta ushtarake të Serbisë me Rusinë. Engel ka kritikuar dhe politikën aktuale të Shtetit të Bashkuar për Kosovën, duke e cilësuar si më të pavarshme për Serbinë. Ne i amortizojmë marrëdhëniet tona dypalëshe me atë masa që ne në Shtetet e Bashkuara kufizojmë zgjedhjet e Kosovës për të shmangur zemërimin e Beogradit, ka thënë Engel. Shumë analistë të Ballkanit në Shtetet e Bashkuara kanë thënë se Engel ka pasur të drejtë që i ka vënë në dukje ato çështje. Janusz Bugajski, ekspert për Ballkanin në Fondacionin Jamestown në Washington, thotë se Engel mund të bëjë ende punë për Ballkanin në administratën e Bidenit, të cilat nuk lidhen me bisedimet e paqes midis Kosovës së Serbisë, të cilat si puna me evropianët për të luftuar ndikimin rus dhe kinez në rajon. Engel, sipas tij, ka një përvojë të gjerë në marrëdhëniet transatlantike. Ka shumë si për Engelin në administratën e Bidenit, për të cilave do të ishin më të ndjeshme ndaj Beogradit, thot ai. Asnjë humbje për Kosovën. Tanja Domi, ekspertë për Ballkanin në Universitetin e Kolumbias, thotë se nuk pret që largimi i Engelit të dobësojë mbështetjen e Shteteve Bashkuara për Kosovën. Engel, sipas saj, mund të jetë bërë i zëshëm për Kosovën në çështjet e tjera Ballkanit, pjesërisht për faktin se vëmendja e shtëpisë së bardhë për rajonin ka rënë gjatë viteve. Engel do zëvendësohet si kryetari i Komitetit të Punëve të Jashtme nga Gregory Nix, demokrat nga New Yorku, i cili do marrë detyrën më 6 janar kur Kongresi, që zgjedhur më 3 nëntor, do të mbledhet për herë të parë. Të dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dam fund me emision informative. Mirë takoshim në emision të tjerë. Natë mirë.